Dua të më tregoni pak nëse mundeni ndonjë rast që tani jeni në duke ndihmuar, duam një histori të veçantë që ta ndajmë me teleshikuesit tan, sepse ju jeni në kontakt pra siç po tregojmë gjatë bisedës me njerëz që kanë nevojë për ndihmë. Cili është ai rast që tani po merreni ndërkohë? Rasti që po merremi tani është në Kashar të Tiranës, është një nën me tre jetim, tre vajza dhe një djali cili ka aftësi të kufizuara, ju ishte prishur shtëpia domethënë nga tërmeti, e bëm një thirrje, normalisht ne me rastin e tërmetit kemi përmbyllur afërsisht 16 shtëpi që i kemi marrë për sipër, afërsisht 8 prej tyre po mbarojnë, dhe e para që ka mbaruar ka qenë shtëpia e këtyre jetimve, domethënë, në Kashar, bile i kam qenë ditën e parë të Ramazanit, më fal një ditë përpara Ramazanit, ajo po thuaj se kishte përfunduar, thjesht kishin mbetur dyert edhe dritaret. Situata ishte me të vërtet shumë prekse, pra një nën, edhe ajo ishte e smur me tre vajza, edhe ato, domethënë, e ke parasysh jeta e fshatit, ai djali nuk ishte aftësisht menderisht aty ku duhet, domethënë, edhe normalisht na preku të gjithëve sepse fjala jetim është shumë e madhe. Vet profeti Muhammed ka qenë jetim, edhe thot kush kujdeset për jetimin do të jetë bashkë me mua fqinj komshin në parajs. Edhe ka qenë thirrja e parë që është plotësuar. Interesante është se unë e kam bërë thirrjen në WhatsApp, në grupet që kemi në për WhatsApp, edhe më telefonon një vëlla nga Anglia, pra një besimtar nga Anglia, nga Londra, thot Hoxh, të lutem hiqe njoftimin, sepse e kemi marrë ne jemi tre veta, e kemi marrë për sipër. Dhe më thonë është realizuar një nga thirret më të shpejta ndoshta për 2 orë, është fshirë njoftimi në WhatsApp që kam bërë për rastin në nën vjollcës.